adhurues të basketbolit në adresën numër 1 të sportit në vendin ton, platformën Art Motion. Mirë se erdhët në ndeshin e parë çerek finale të play-offit të Prince Cafe Superligës ndërmjet Golden Eagle Yllit dhe Bashkimit, me të cilën po e hapim si vjet stinën e play-offit me ju së Diamon Agon Fehmiu. Sa për kuriozitet, sot para një viti në pokët palestër Bashkimi Shteni Koqiri Trepqës në ndeshin e dy çerek finale, kurse ja sot është mysafir i skuadrës e cila në fund të këtij kampionati shpërtheu dhe arriti formë fenomenale pasardhjes së trenerit Petar Mijović, i cili debutoi me 4 shkurt kundër skuadrës tjetër Prizrenase, Proton Cable-it, me fitore. Dhe nga atëherë e deri të entën e kaluar, ku në xhiron e fundit e mposhti liderin Trepqën, ylli nën komandën e Mijovićit, ka shënuar 10 fitore dhe ka psuar vetëm një herë atë nga Trepqa. Si vjet, këto dy skuadra, pra ylli dhe Bashkimi, janë takuar 4 herë. Ylli ka e përsi prej 3-1, pasi Bashkimi fitoi vetëm ndeshjen e parë, që ishte xhiroja e parë edicionit të si vjetme, me 24-7-or, kur Bashkimi fitoi me rezultat 77-71 në pokte palestër. E më pas të 3 duelet e radhës i fituan Therandasit me 19-9-or, pra në Seza i Suroj 73-81, me 28-10-or në prag të vitit të ri. Ylli në pokte palestër fitoi me rezultat 76-64 dhe së fundmi me 2 mars, pra muajin e kaluar, në Seza i Suroj e mposhti Bashkimin me rezultat 70-81, pra po e shofim që të gjitha ndeshjet ishin paka shumë të ngushta. Fitoren më të thellë ylli e arriti në pokte palestër me 28-10, rezultat 76-64, 12 pikë dalim. Një detaj tjetër interesant është se në 10 edicionet e fundit nga viti 2014, këto skuadra janë taku 43 herë me 24 fitore të yllit dhe 19 të Bashkimit. Pre këtyre 43 ndeshjeve, 42 ishin në Super League dhe vetëm një ishte në Super Kupën e Kosovës 2021, kur ylli pat fituar me rezultat 93-73. Pra të shofim edhe prezentimin e lojtarve. Bashkimi sonte do të paraqitet me kapitenin Altin Morinën, numër 6 Will Daniels, me numër 3 Gashi, numër 5 Hajzeri, numër 6 Daniel Thash, 8 Jumepik, 22 Kops, 27 Zeqiri, 20 Koçina, 21 Zekiqi, 23 Hazners, 25 Dedushaj dhe 32 Jalen McLeod. Në anën tjetër, tek Golden Eagle Yli, kapiteni i skuadrës Gzi Morina, me numër 0 Jan Palokaj, numër 1 Alon Bunjaku, 5 Artin Gashi, me numër 7 Rezart Mehmeti, me numër 8 Jalen Nesbit. Pra po e shofim në skuadrë për kundër lëndimit, e kemi në përbërje sonte Nesbitin, i cili është lojtar shumë i rëndësishëm për skuadrën e yllit. Numër 11 Vërç, me numër 24 Kol, numër 34 Jones, 55 Mulla Liu dhe 77 Shala. Të ndëgjojmë edhe hymnin e Kosovës. Në ekranet tuaja e pate dhe stafin e udhëheqës të dyja skuadrave, te ylli Petar Mijović me asistentët e tij Endrit Elçanin dhe Edin Kërveshin, në anën tjetër pra tek Bashkimi Aleksandar Jončevski dhe ndimësiti Elbesar Gështenja. Të dëgjojmë edhe intonimin e hymnit të flamurit.
Pra intonohet edhe himni i flamurit adhuros të basketbolit, si shta shylje përfundoj edicionin në vendin e tret me normat fitore në nënhumbje, atësa ka dhe PEA, mirë po fal bilancit më të mirë direkt ku PEA në të shënuan 3 fitore nda yllit, kurse Therandasit vetëm një, PEA u kualifikua direkt në gjysmë finale të playoffit, kurse yllit në qerek finale pra po ndeshët me komshin të tyre Prizrenas bashkimin. Baza vendore e yllit nga sezoni kalium ka betur pa ndryshimet më, mirë po ka pasur ndryshime në shtabin teknik dhe të lojtarët e dim që yli vitin e kaluar unda me Adis Beqiragishin, i cili pas 3 sezonave historike, 2 tituj kampioni, 1 ligë unike dhe kupën barkomtare shqiptare, si dhe për her të par luajtje në gara ndërkomtare në histori të klubit. Beqiragishin nënshkroj me Trepçin e yli e zëvëncoj me trajnerin Greg Kostas Fevarakis, cilit nuk i shkoj mirë, aventura në Kosovë dhe u largua. Pas largimit Grekut, Ylli angazhoi trajnerin Petar Mijović, njëri i cili deri para pak kohe kishte udhëhequr gigantin e basketbollit Mara Zez, Budućnostin e Podgoricës, me cilin luajti në Eurocup dhe në ABA League. Mijović, pra, e dim se në fillimet e karrierës së tij ka qenë edhe trajner i bashkimit Prizren dhe Sigal Prishtinës, pati përvojë edhe në basketbollin ungarez. Me ardhin e Mijovićit, loja Yllit ndryshoi plotësisht dhe tash ish kampionja e dyfisht rresh në edicionit 2021 dhe 22, po shihet si kandidate serioze për titull, sikur se e thash pra, Mijovići ka debutuar me 4 shkurt të këti viti në duelin kundër skuadrës tjetër, Prizrenas e Proton Cable-it, të cilin e patim poshtur, e më pas pra, në 11 ndeshje shënoi 10 fitore duke psuar vetëm një herë atë nga Trepça, pra në ndeshjen e radhës pas asaj me Prizrenas i ka 9 fitore rresht Mijovići në udhëheqjen e Ylli në udhëheqjen e Mijovićit, t'ju rikujtojmë se fitoi edhe në çerek finale dhe në gjysmë finale të ligës unike dhe psoi në atë ndeshjen dramatike kundër Trepçës në finalen e zhvilluar javën e kaluar në Vlorë, pra të dielën e kaluar në Vlorë në sekondat e fundit, pra pas asaj treshës së Darnellexhit. Ju thash edhe në fillim një detaj interesant se Ylli e Bashkimi në këto 10 vitet e fundit janë taku 43 herë, 24 fitore ka Ylli, 19 Bashkimi. Për këtyre 43 ndeshjeve 42 kanë qenë në Superligë dhe një ka qenë në Superkupën e Kosovës 2021, po i shohim edhe peshët startuese Morina Daniasiu me Pik Kops dhe Lejson Zeqiri të Bashkimi, dërsa te Ylli, pra starton Mijovići me Palokajn, Grimesin, Morinën, Virgin dhe Kolin, treshja e referve sonte, kryesori është Gjeran Mumini, mendimësit e ti Uglarin dhe Gjekovićin, aty pra me një spjegim Jončevski dhe Mijovićin, sigurisht ju tërheq vëmendjen për protestime, sidoqoftë pra vetëm të ju rikujtojmë se nga të huajt pra sonte Golden Eagle Ylli në peshë ka angazhuar Grimesin, Virgin Colin, Nesbitin dhe Johnson. Po e shofim se jashtë skuadrës është lën Dehuan Graf i gjashti tek Golden Eagle Ylli, dërsa bashkimi pra me Daniel Siumi Pik Kops dhe Hasners e McLeod. Çdo që është e gatshme pra, ju thash edhe njëherë, ndeshja e parë çerek finale playoffit të Prince Cafe Superligës, Golden Eagle Ylli Bashkimi e hapë si vjetë stinën e playoffit në elitën e basketbolit kosovar. Dhe pas kësaj ndeshje, me fillim nga ora 19 në Prishtinë, kemi çiftin tjetër çerek final, Sigal Prishtina dhe Vllaznimi. Tet kjo çerek finalja e parë, pra ndeshja e parë çerek finalin mes të këtyre dy skuadrave. Ndeshja tjetër zhvillohet të martën, pra
pasi që Sigal Prishtina udhton për në Qipro së bashku me PEN edhe PEA, pra në Final Four të Ligës Balkanike të premtën e patëm një ndeshje fantastike cila shkoj në vazhdime, dhe një përpozitën e po në Ligë Balkanike mes Prishtinës e PEA-s, dhe të dyja këto skuadra shkojnë në Qipro për të zhvilluar të premtën dhe të djelen ndeshjet gjysmë finale dhe finalit Della Sport Balkan League, pra Ligës Balkanike. Sa për kuriozitet, pra Sigal Prishtina dhe Vllaznimi ishte po ashtu ndeshja e cila përmbylli garat e edicionit të rregullt të këtyre dy skuadrave, ndeshja e cila u zhvillua në Shanin Ushi të në mesjavë, dhe atë ndeshje Vllaznimi e fitoi me rezultat 99-94, e sonte pra me njerë pas kësaj ndeshje me fillim gara 19 në Prishtin, starton në seria e dytë, çerek finale, mes të Prishtinas dhe kuqezinve të Gjakovës. Ju rikujtoj, pra Trepqa e pret fituesin e seri Sigal Prishtina Vllaznimin, dërsa PEA e pret fituesin e kësaj serie mes të Yllit dhe Bashkimit Kops dhe Grimes. Pas një karambole aty, Vërsh Junior e kap këte top, Grimes me blok atje Kops për Vërshin. Uf, lëvizje bukur, mashtruese, nuk shënon, Grimes e përmirëson, po jo, vetëm kërcim në sul për Grimesin i cili e hush dhe Human Pick organizon sulmin. Altin Morina kërkon blokun nga Kops i cili e haron topin, Palokaj me mbrojtje të mirë e vjedh këtë top dhe organizon sulmin e Verandasve, kërkon në anën e majtë atje blokun për Vërgjin, mirë po kjo nuk bëhet. Vërsh shpejt për Palokajn i cili e shtyn topin të kol, topi hyn e del drejtë në duart të Altin Morinës. Ende nuk kemi pik, tash 1 minutë 10 sekonda, nga dyher tentuan dhe nuk qëlluan, as Altin Morina në të tretën nuk e qëlloj për Bashkimin. 0-0 pas 90 sekondave. Loj Vërç futët atje jo në mënyrë të kontroluar mirë Altin Morina deri në fund për Kopsin i cilja fluturim thi faullosht atje Jan Palokaj tu pa mirë. Lejson Zëshiri kërceu e kapi këtë top, ndërsa Jani ja kapi dorën në Lejsonit dhe Tërhoqi për faullin e parë dhe rivënjën e kapitenit Altin Morina për Jumi Pigun. Lejsonin në kënd i vetmuar atje, vendos Jumi Pig të luan me Vil Danielsin, finalisti edicionit të kaluar, por me Trepqën. Këte edicion erdi tek Golden Eagle Lulli në djetor, njëri prej 6 lojtarve të huaj të kylli, sonte De Graf pushon si pas vendimit të trajnerit Mijovic, pasi që Nesbit është shëruar, i duhet shtatë lartësia Mijovicit sonte. Vërsh, opala, blokonit kunder sulm 3-2, Lejsoni deri në fund, nuk shënon Kops, as Kops, dikush ju ka po se hire, që 2 minuta e gjysmë rezultati 0-0. Aj, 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 nga 4 here, tentuan dhe nuk shënuan as një skuadrë, pra, 4-0 Bashkimi, 4-0 edhe Ylli. 3 minuta, po më duket po doj me shku, pashën u pik as njëra skuadër, Altin Morina, shka këto faull dhe Jan Palokaj, lëvizje bukur mashtruese aty. Rëshqiti Altini dhe si duket edhe është lëndu. Edhe njëherë të shofim, Jan Palokaj, lëvizje bukur mashtruese. Vonohet Altin Morina. Dhe fauli pari ti, një fauli ka dhe personali edhe Palokaj, opala, topi për sëri, hynë e del, dhe
Po them, gati 3 minuta pa asnjë pikë të vetme. 0-0. Rezultati i futbollit. Daniels, dhe Sefton ja bën duke shmontu koshin pas 3 minuta e 3 sekundave loj. Will Daniels me ngulitje për e përsin e partë të bashkimit. 0-2. Paloka i përgzi Morinin, cili nga kjo pozit zakonisht ditë të qëlloj. Grimes e përmirëson gzimi. Opala, Grimes, lëvizje mashtruese. Dhe thot, jo, prit një pak që po e boj unë vetë. Pas kërcimit në sulm, bombën e lanson dhe topin të vendi e dërgon Nate Grimes për 3-2. Lejsoni kërkon blokat jen nga Kops. Pick and roll, mirë po Lejsoni vendos vetë të quan dhe nuk e qëllon. Jarë zakonisht efikasitet i ullë të dyja skuadrave vërgjatje. Dalët në mënyrë të palion nga Will Daniels. Do të jenë dy gjuajtje të lira për Virgin, Alonso Virgin Jr., lojtari kryesor i Golden Eagle Ullit me 18 presje 4 pik, 5 asistime dhe 3 presje 4 kërcime. Alonso Virgin nga via gjuajtjeve të lira ka një efikasitet prej 80%. Lojtari i cili është fauluar më së shumti tek Golden Eagle Ullin në 14 ndeshje, pra ka pas deri në këto dy gjuajtje të lira 85 tentime, 68 i ka shënu. Me këto dy të realizuara për herë të parë sonte e dërgon Ullin në e përsi 5-2. Në fakt, ishte Nate Grimes, a i parës i cili edhe vëjnë e përsi, gabim i jemi. Anën tjetër, afrohet rezultatin 5-4. Uf, lëvizje bukur, mashtruese atje pivot i miri kolit, mirë, por nuk hin topit e veni. Artin Morina, kundër sulmi shpejt i ti, të nga darshëm janë bashkëtarët e ti dhe topi humbur. Will Daniels i thot trenerit Jonçevski, gabimi im, e ktheu topin në fushën e vet, topi humbur për bashkimin. Është ky topi i dyti humbur i bashkimit, dy topat humbur i ka dhe Ylli. Vërç, pika e ti e katërt, dy nga gjuajtjet e lira dhe ky dy pik shpër e përsim prej tri pikve për sëri. I vetmuar jo me pikatje pre topin mbrojtje zonale tani e... Por e shpërthen këte me shumë sukses, nuk pati ndim atje jo me pik. Rëshet... Opa, si duket... Si duket i ka shku tetiva e Akilit. Jo me pikut ka rëshqit atje. Është diçka rëshqitshëm edhe parës të shofim edhe njëherë. Shpresojmë që nuk është lëndim i rënd. Parës i poshë në atë pjesë duke rëshqitur edhe 2-3 lojtarë. Thuaj se palestra e kondenzuar, nuk e di si është puna. Vërgjë futët atje ka via fundore, bashkëpunon me Grimesin i cili për një qaste umë topin, ka skaduar 24 sekundë që Will Daniels i thët zgat e dorën që unë këm. Edicionin e kaluar, Grimes ishte të Prishtina, Daniels të Trepqa, ishin rival në gjysë më finalin atë serin fantastike mes të Prishtinës dhe Trepqës, rësa si vjetë në qerek finale, njërit e Ylli tjetrit e bashkimi. Kërkon pick and roll, bukur atje Gzi Morina e tregon vetën dhe kthehet e Danielsi në mbrojtje. Lëvizje jo edhe fort e mirë. E me Claudet, jam Palokaj atje
koll, ishte i vetmuar një kohë të gjatë, mirë po nuk e pa, nuk e ngritën kokën lartë, koll, i kryon vetës hapsin, e shrytëzon këte, dhe realizon pikët e ti të para për e përsi prej 9-6, Lejson Zëqiri, luan me Danielsin, Kops, i thot Lejsonit, dil atje, mere topin, mirë po Danielsin nuk i ndezhon fare, thot, po një që ka doni, andej, une po jap kosh knej, 9-8, Will Daniels a realizon pika e ti e 4-t, tentim për 3 pik nga kol, jo i sakt, McLeod, Artin Morina nga një distancë e madhe atje tentoj, të rikthen në e përsin e bashkimit, e para dhe vetëmja pasësaj 0-2, dhe ngulitjes Danielsit, e përmirëson Grimes, edhe një herë, edhe një kërcim i Grimesit në sulm kësaj here, dhe pesoni apo jo, deri tash, Ned Grimes i ka 6 kërcime, nga 3 në mbrojtje e në sulm. Fantastik, pra 3 pik pasësaj 3-shit të Ned Grimesit, dhe 6 kërcime, ka një top të vjedhur dhe një të humbur. Qendra e yllit. Lejsoni kërkon hapsin, atje tenton të shpërthen mbrojtjen e yllit. Nuk ka sukses sepse 3 lojtari pati për ball nuk bashkëpunoi me lojtarët. Bashkëlojtarët tjerë ishin shumë statik, bashkëlojtarët e Lejsonit nuk ka lëvizje pa top të kë lojtarët e bashkimit, e me këte nuk është as pak i knaqur trajneri Jonçevski, e pa në një qast shprehen në ftyrën e ti. 2-20 deri në fund të qereku të par, Zekiqi për Altin Morinën, po shkoj me një criss-cross me një tetëshe të cilin e ndërpren Altini për të pasu atje të Lejson Zëqiri, i cili lanson shigjetën e ti drejt dhe të vendi për të barazu rezultatin në 11-11. Treshja par edhe për bashkimin, pas asaj treshit Ned Grimesit, ja vjen edhe treshja faull atje nga McLeod, i cili pak edhe proteston sepse thot se ja ka prek topin, ja ka heq topin nga dora, mirë po ishte lëvizje nga posht, nga lart posht në drejtim të duarve, dhe në tentimin e par Alonso Verge Junior realizon edhe të dytin, rikthen e përsin minimale prej 2 pikëve për Golden Eagle Yllin. Është kjo pika e 6 e Alonso Vergit, që përshen efikas nga penalet. Verge, mirë po, me të vërtet një efikasitet shumë i dopt nga tentimet për 2 pikë, 5-1 është Verge, ende nuk ka tentuar për 3-she, një efikasitet jashtëzakonisht i ulët i skuadrave në start të kësaj ndeshje, 3 minuta e 3 sekonda, nga 4 herë tentuan edhe bashkimi dhe ylli dhe nuk shënuan asnjëherë Samir Zekiqi në tentim për 3 pikë, koll atje bukur e mbyll Lejson Zëqirin, ankohet atje për mbyllje jo të rregullt Lejsoni, gëzimin nën tabelë, opala, blokade e Samirit, mirë po, ishte faull para prakisht. Jalen McLeod, gëzimi do t'i ketë 2 gjuajtje të lira për kapitenin, 80% të efikasitetit ka gëzimi, po ashtu sikur se dhe Verge, edhe gëzimi është i sigurt nga vija gjuajtjeve të lira. Spjegohet atje referi kryesor
Kemi ndërprerje të sinjalit nga palestra. Kthehemi me pamje, kërkojmë ndjes për këtë pengesë teknike ndërprerje në trasën nga Ferranda. Shumë shpejt po i tregoj atë që e huqë të adhuruës të basketbolit, pra u ndërprej tek rezultati 15-11 pas atyve dy gjuajtjeve të lira të Gzim Marinës, ndërkohë Haznër si bashkimit depërtoj për 15-13, ndërsa Samir Zekiqi e vazhdoj këte mini seri për të barazu rezultatin në 15-15, kur kishim betur 35 sekunda në sken. Në ato qaste doli Jan Palokaj me treshën e ti në asistimin e Valon Bunjakut, i cili kishte hyrë në loj si zavendësimi kollit, dhe Valon Bunjaku i asistoj Palokajt për 18-15. Mirë po, ishte Eric Kopsa i cili depërtoj 3 sekunda para se të përfundonte qereku i parë dhe realizoj undal në mënyrë të palejuar dhe e shënoj edhe gjuajtjen e lirë për të barazu rezultatin në 18-18. Pra qereku i parë u përmbyll me rezultat 18-18. E topin tani e rivojnë lojtarët e bashkimit. E vjedh topin Vërç, depërton e ngulit në mënyrë elegante për të fillu qerekun e dytë me 2 pik e përsi. Pesha e Golden Eagle Yllit, Marina Vërç, Bunjaku Nesbit dhe Jones. Në anën tjetër për bashkimin, Kop Zeqiri, Hazeri është në loj, Zekiqi dhe Haznërs. Gabon atje Morina, ndërsa Vërç me edhe një shënim 4 pik ekspresi në start të qereku të dytë për 10 pik të ti, pra lojtari parë në parket sonte me pik 2 shifrore Vërç, i cili ka dhe 2 kërcime. Leison Zeqiri nga këndi për treshe, i fundit me top Luan Jones. Aaron Jones, qendra e cila erdhi tek Golden Eagle Lily në vend të Chris Harrisit. Largohet Leison Zeqiri, McLeod kthehet në loj. Morina për McLeodin e posa inkuadruar, lëvizje bukur mashtruese, kop se bën atje blokun, McLeod nuk gjuan. Altin Morina pak si fare topi vjen të vendi, mirë po, Gabon Haznërs, edhe njëherë Morina në vendin e duhun, topi po i kthehet si me magnet, mirë po, qka me bo që bashkëtarët e ti nuk janë efikas, me të vërtet një efikasitet shumë i dopt nga loja 5-1 për 3-she, 15-7 për 2 pik, në total 21-8 nga loja, vetëm 38% efikasiteti nga loja të bashkimi, kundër sulmi shpejt atje Haznërs dhe koshi pranohet. Kishte prekur tabelën 22-20. Pikët e 4 të të Haznërsit 22-20. 8 minuta lojnë në pjesën e parë të qerek finalës së parë të playoffit mes Yllit
Golden Eagle yllit dhe bashkimit. Mijovici atje me kapitenin Gzim Morinën shpjegohon. E bën rivënjën kapiteni Vërgj. Hasnër së shpranti Vërgj. Uf, çfarë lëvizje e bukur, mashtruese e Vërgjit. E dërgoj atje me pi uj Haznersin. U shkëput dhe realizoj pikën e ti të 12. Alonso Vërgj me të vërtet si pas mendimit shumë kujt. Lojnave të cilat po i shfaqin Darnell Edge i Trepçës dhe Alonso Vërgj janë dy fundorët aktualisht më të mirë në elitën e basketbolit kosovar. Në vijnë e gjuajtjeve të lira me Cloud, i cili u ndal në mënyrë të palijuar. Pati një tentim për treshe dhe një tentim për dyshe, asnjëra nuk e gjeti cakun, ndërsa nga vija gjuajtjeve të lira Jalen McLeod është i sakt nga tentimi i ti i par. Edhe herën e dytë realizon për 24 me 22. Vërç për bale ka Haznersin, sa i shpejt është atje, mbeti 3, hapa, prapa. Edward Hasners, edhe time out kërkon trajneri Aleksandar Jončevski, i cili e pat shprehjen në ftyrën e ti, po befasohet si është e mundur, me të vërtet shikoni. Jo, kjo është e ngulitja pak më heret. Sa i shpejt është Alonso Vërgj. Edward Hasners pak më parë, pra mbeti prapa ti. Nëse shikojmë statistikat e përgjithshme, pra 53% efikasitetit ka ylli nga loja për 2 pik, 2 treshe nga 7 tentime ylli, 1 treshe nga 8 tentime ka bashkimi. Mirë po, të dyja skuadrat ka një karakteristik të përbashkët, janë 100% të sigurta nga vija gjuajtjeve të lira, nga penalet. 6-6 është ylli, 3-3 bashkimi. Në asistime, bashkimi 4-3. Në kërcime, pashtu ka një dominim të bashkimit 14 me 12. Nga 12 kërcime të Golden Eagle yllit, do është interesant të themi se 7 i ka Nate Grimes, i cili aktualisht po pushon. 3 në sulmi ka Grimes, 4 në mbrojtje. 7 kërcime dhe 5 pik nga qendra. Hasners nga një pozitë vështira atje huqi komplet krejt koshin. Nesbit për her të parë sonte në loj kërkon topin. Jalen Nesbit i cili mungoj për shkak të lëndimit në thelësi atje tek Aaron Jones. Një parabole Vërgj Juniorit. Fauli Zekicit. Protestojnë atje për pranimin e pikve. Fauli ishte poshtë, pretendoj lojtarët e bashkimit me rastin e faulit të Samir Zekicit. E kërkojnë rishikim e situatës. Shërnimi nuk pranohet, pra do të jenë dy gjuajtje të lira, apo jo, me gjithate
e pranuan Koshin. Dhe gjuajtja e lirë, 29 me 22, 3 pikë të para të Jonesit. Të pasigurt lojtarët e bashkimit tentojnë atje të futet Daniels. Copes lufton me Jonesin. Ankohet për faul nga Jonesi, Valon Bunjaku atje, dueli i dy nisheve dhe faul në sulm nga Bunjaku. Dueli i dy Prizrenasve të dyt. Me fanel numër 1 vazhdon atje dueli verbal dhe i nxehtë mes të McLeodit dhe Jonesit. Topi loja vazhdon 22 me 22 është kjo e përsia më e thellë prej 7 pikëve Golden Eagle Ylli thashë edhe një herë si vjet të gjitha ndeshjet mes të Yllit e Bashkimit përfunduan me rezultate jo shumë të larta. Fitoria më e thellë ishte 12 pikë. Valon Bunjaku atje tenton, nuk realizon. Vazhdon Jones e ka shkelur vin. Edhe Mijović edhe Jonchevski janë shumë nervoz. Vendoset atje Muri për Virgin, Nesbit, Jones dhe Bunjaku, Virgin pak më lart të presim. Dimen. Fauli Jalen McLeodit ndaj Jonesit, dashan atje duelin mes këtyre dy lojtarëve. Në fund vazhdon loja. Topi shkon për Virgin. Sa herë McLeod dyfishohet atje nga Altin Morina, mirë po e gjen hapsinën për Valonin i fundit me top. Ka luajtur Nesbit sipas referve. Edhe 5 minute 59 sekonda deri në fund të pjesës së parë. Morina ka problema atje me Altini me rivënjen e topit, mbrojtje pressing zonal në tërfushën. Nesbit rëshqet pak atje i krijon hapsin në Leison Zeqirit. Valon Bunjaku te vendi kundër sulmi shpejt, Vërsh ndalët. Pret bashkëtarët gzimi nuk ngutët. Pret ardhjen e Jonesit, ufa, nga një distancë madhe. Jones atje e shpëton këtë top. Si Morina asiston, topi i këthyër të egzimi, shkon në kënd të Valoni, i cilin nuk e lëshon rastin e lanson bombën e ti për treshën e partë të Valonit në këte duel. E treta e vërteta pas dy tentimeve të para të pasukseshme, në asistim të kapitenit Gzim Morina, Valon Bunjaku shënon 3 pikët e para dhe me këte edhe e përsin më të lartë të Golden Eagle Yllit deri tash. Prej 10 pikëve përsia e parë dyshifrore e Golden Eagle Yllit. Timeout ka kërkuar Aleksandar Jonchevski. Natyrisht nuk dëshiron të lejon shkëputjen në rezultat. Jonchevski, një start jo i mirë në çerekun e dytë, 14 me 4,
në këto 4 minuta e 30 sekundat e para të çerekut të dytë. Ai ishte Alonso Vergja i cili me ato dy deportime të shpejta së pari topin e vjedhur dhe ngulitjen e më pas edhe dy hapshin e nisi serin të cilin e vazhdoj vet pas ati asaj lëvizje mashtruese kur e mashtroj Haznersin e vazhdoj edhe me një 2 pik shtjetër pra 8 pik arresht 8 pikët e para ishenoj Alonso Verge për t'i dhënë këte seri fenomenale e Will Daniels atje bus që esh pretendon për një faul pati kontakt atje ndoshta edhe pati të drejt Will Daniels atje që u ankua si të qoftë referët ishin ma afër dhe vendosën se jam vetëm 2 pik edhe një herë Alonso Verge për mrekulli depërtoj mirë po edhe shkaktoj gabim personal në sul do të zëvencoj Petar Mijovici Alonso Vergin e ka meritu për këte pushim 15 minuta loj pa pushu fare Alonso Verge 14 pik të ti 4-4 nga via gjuajtjeve të lira 9-5 nga loja për 2 pik tentoj një treshat e pak parës nuk e qëlloj o, definitivisht pra gati gjysmën e pikve të Golden Eagle Lillit e realizoj Vergj dhe në këto 15 minutat e para gati e plëcoj edhe normën mesatare të ti në kampionat Daniels dhe Altin Morina nga një pozitë e vështirë tentoj nuk realizoj i fundit me top luajti Daniels edhe njëherë opa ishim duke pa atje reprizën për undër pre 4.35 derin fund të qereku të dytë Bunjaku për Palokaj në rikëthyrë në loj shpejt lëvi stopin Nesbit me Johnson tentimi Nesbitit po valjon Bunjak ufa ja të rënë atje Eric Copes me Cloud Bukur si me katapult atje e pasoj këte top spat faj Lejsoni nuk i pati duart edhe mirë të vendosura ishte shumë top i fuqishëm pasimi fort top i humbur Valjon Bunjaku Bukur me Johnson Lejsoni e përmirëson gabimin kundër sulmi shpejt Lejsoni për ne e kalon në zbitin atje e kap topin Copes mirë po Valjon Bunjaku ja do bon kemi një zëvendësim të dy fysh Grimes dhe Cole në loj nga loja largohon Nesbit dhe Jones Copes me një pick and roll atje me McLeodin kthehet Grimes me sukses në mbrojtje Lejson Zëqiri atje ndalët në mënyrë të palejuar nga i posa inkuadruari Cole Vince Cole alo fundori 198 cm i cili erdhi nga Liga e parë Italisë në yll shkaktoj faul ndaj Lejson Zëqirit Lejsoni herën e par i pasakt nga via gjuajtjeve të lira 60% të efikasitetit ka Lejsoni të bashkimi prej se erdhë në pjesën e dytë të kampionatit jam Palokaj e gjithate kap të top Valjoni organizon sulmin munges të Alonso Vërgj Juniorit Jan Palokaj depërton atje e kthen në kënte Vince Colley i cili e konverton këte pasim në treshe është kjo treshja e 4 të
Golden Eagle yllit e para e kollit 5 pikë të tij. E porsia më e lartë prej 11 pikëve Golden Eagle yllit deri tash Valon Bunjaku përsëri dueli dy nisheve Altinit dhe Valonit. Gzimi e gjen të vetmuar Janin, Valon Bunjaku lëvizje bukur mashtruese. Rejson Zeqiri Paulon Valonin, cili do t'i ketë dy gjuajtje të lira. 3 pik të Valonit. Ishte ajo treshja në asistimin e Gzim Orinës parës. Më pak se 3 minuta loj 2.54 deri në fund pjesës së parë. Është kjo çerek finalja e parë e play-offit. Seria mes të Golden Eagle yllit dhe bashkimit. 36 me 24, 4 pik të Bunjakut. Pika e 5, 100% sakt. Valonin nga këto dy gjuajtjet e ti. Për t'i dhënë përsin maksimale sonte yllit deri në këto momente plus 13. Në thellësi, faul i Valon Bunjakut e pranon me një herë atje. E ngri dorën. Do të jenë dy gjuajtje të lira për Kopsin, Eric Kops, lojtari kryesori më i dobishëm i bashkimit, cili ka luajtur në të gjitha ndeshjet e portokallinëve Prizrenas, me një mesatare prej 17 presje 6 pikëve dhe 8 kërcimeve, një presje 5 blokadave. Eric Kops zbut disa avantajin në 12, herën e parë është i sakt, nga via gjuajtjeve të lira ka një efikasitet prej 75%. Eric Kops, lojtari cili është fauluar më së shumti të bashkimi këtë edicion, 143 herë, 105 herë ka realizu sonte, i realizon të dy gjuajtjet e lira. Në tentimet e para të dyat i dërgon të veni Eric Kops për 5 pik të ti. Pick and roll Grimes me Bunjakun, mbrojtje mirë e Samirit i cili tregoj duart atje Altini e vjedh këtë top. Dueli i dy nisheve, ajajajajaj, qka boni atje Altini e kthej topi mrapa në vend se të shkon për para. Kësi Morina kundër sulmi shpejt, shpejt lëviz topi, jam pa lokaj. E shet të vetmuar Valon Bunjakun nga këndi, hyne del topi, Grimes e përmirëson dhe realizon, Nate Grimes, 7 pik të ti, po aqësa ka dhe kërcime, 2-7 shet të Grimesit, 7 pik e 7 kërcime, Altin Morina parës gaboj shumë e vjedhe një top të mirë, mirë po, në kundërsul mund nga trua, Lejson Zeqiri në tentim për treshe nuk realizon Grimes edhe një kërcim teti, për te, rikthehet plus 13-shi i Golden Eagle yllit. Edhe 90 sekonda loj, Palokaj deporton deri në fund te Grimesi, Grimes dhe Kops, dueli i 2-7 lartëve, Grimesi tërheq atje në treshe Kopsin, por nuk qëllon e huq këte Altin Morina, një slalomi ti, coast to coast, i Altin Morinës. Morina tjetër, kapiteni Gzimi, ja e dorën e ngrit në këmbë, do të ketë edhe një gjuajtje të lirë për kapitenin e bashkimit. Pra, dy Morina, dy kapitena. Gzimi i yllit dhe Altini i bashkimit. Gzim Morina i ka 2 pik të realizuara dhe 2 kërcime, e në anën tjetër kapiteni i bashkimit Altini me këte 2 pik dhe faul, pra i ka 4 pik, 4 asistime, 5 kërcime, 2 topa të vjedhur. E vërtet kontributi mirë i kapitenit Prizrenas. Me nga 6 pik, në fakt me 6 pik, Will Daniels,
është koshëshënuesi më i mirë të bashkimit. Nga 5 i kanë Kops dhe Lejson Zeqiri, nëse realizon edhe këtë gjuajtje të lirë kapiteni Altin Morina, edhe ai do të bëhet lojtari i tretë të bashkimit me nga 5 pikë. Padyshim në parket më i miri aktualisht është Alonso Vër Junior, i cili po rikthehet në lojë pas një pushimi gati 4 minutësh, e ka meritu për 15 minuta loj 14 pik të realizuara, lojtari i vetëm me pik dyshifrore në këtë duel deri tash Alonso Vër Junior. E thash edhe do ta them përsëri, e do ta përsëris edhe shumë herë, së bashku me Darnell Egin, Vër Junior janë dy fundorët realizues, dy playmakerët më të mirë aktualisht në elitën e basketbolit kosovar. Natyrisht pa i haruar aty edhe Larry Thomasin dhe Derrick Wilsonin e Prishtinës. Mirë po këta dytë për një nuancë janë më të mirë se tjerët. Kthehet 13 pike përsi për Golden Eagle Yllin, edhe 40 sekonda deri në fund të pjesës së parë. Lejsoni për Samirin. Hasners në pozitën e postit të urt. Lejsoni lufton me Palokain, dikur bashkëlojtar në Sigal Prishtinë, tani rival. Njëri në bashkim, tjetri në Golden Eagle Ylli. Afrohet rezultati në 11. Time out ka kërkuar Petar Mijoviqi. Edhe 24 presje 5 sekonda deri në fund. Edhe njëherë top i vjedhur i Alonso Vër Juniorit, i cili pra me këte top të vjedhur dhe kundër sulme ngulitje nisi serin prej 8 pikve resht të ti personalit dhe të bashkimit në start të qereku të dytë, kur edhe u shkëput pra skuadra vendase. Ishte Vër Junior ai i cili realizoi 8 pik të një pas njëshme më pas e pate dhe asistoj për Aaron Johnson. Fenomenal Alonso Vër Junior, e më pas me asistimet e ti në funksion hyrë dhe kapiteni Xim Morina. Një mdhët pik dalim pas ati shënimit të Lejsonit, Lejson Zeqiri deri tash pra ka 7 pik e 3 kërcime përfshi edhe atë treshën e ti. Disa qintat nëse shkon deri në sekundën e fundit të Vër Junior, disa qintat do t'i mbetën bashkimit për sulm. Të shofim a du të shkëput Altin Morina, edhe një top i vjedhur i tin dalët. Altini bukur atje, opala, me gjithate me qyk zorit. E shpëton edhe realizon për të afru rezultatin në 41-32. Top i vjedhur bukur nga Altin Morina edhe pjesa e parë mbyllët me 9 pike përsi për Golden Eagle Yllin, e përsia më e lartë ishte ajo prej 13 pikve. 39-26 se fundi ishte, në fakt, pardon, 41-28 ishte pas ati 2 pikshit të Jan Palokajt në asistim të Vërgjit. E më pas Lejson Zeqiri me atë 2 hapshin e ti, 2 depërtimin e ti dhe se fundi pas topit të vjedhur të Altin Morinës dhe asistimit për Eric Kopsin në brendi. Kops me qyk zorit atje, me gjithate realizoj dhe afre rezultatin në 41-32, e përsi një shifrore me cilën po shkojnë në pushim të dyja skuadrat, po shkojnë në pushim edhe ne.
14 pik, Alonso Vër Junior më i miri tek Golden Eagle Lyllin, në anën tjetër me 7 pik, me nga 7 pik të realizuara Kops dhe Zeqiri, pra të dytë së bashku aqësa ka shënuar Vërg, i cili ishte fenomenal me acerim prej 8 pikve rësht në start të qereku të dytë. Shkoj me pushim dhe pas një 10-12 minutave kthehemi përsëri në 13 qershori në Suarek, ku Golden Eagle Lyll dhe bashkimi po zhvillojnë ndeshjen e parë qerek finale të play-offit. Ju rikujtoj ndeshja e dytë zhvillohet të enjtën nga ora 19:00 në Seza Isuroi, kurse me fillim nga ora 19:00 sonte në Prishtinë Sigal Prishtina Vllaznimi, ndeshja tjetër zhvillohet të martën për shkak të udhëtimit të Prishtinasve në Final Four të Ligës Ballkanike të premten në Kipro.